prej 3 javësh kemi planin e plot me shërbimet spitalore, përfshirë spitalin e traumës, urgjencën polivalente në QSUT, urgjencën e kardiokirurgjisë dhe spitalit infektiv. Kemi marrë dhe të gjithë masat e nevojshme për siguruar mbarvajtjen edhe për gjithë aktivitetin. Brenda qendrës së medias është një qendër shëndetësore. Këtu është një tjetër qendër shëndetësore që është më pranë edhe rreth 300 invalidëve që do të jenë. Shesh. Gjithashtu do të ketë përgjatë gjithë bulevardit, sepse pritet që të jetë një numër jo i vogël njerëz që do të vinë. Disa çadra për të dhënë fillimisht ujë të pishëm. Te Vllëzit Frashi është një tjetër çadër për nevoja emergjence. Janë 12 autoambulanca që do të jenë në gatishmëri, një pjesë për delegacionin nga Papati, një pjesë për autoritetet tona dhe pjesa tjetër në mënyrë më masive për nevojat që mund të ketë, po eventualisht aktiviteti. Janë bërë publike dje nga Komiteti Shtetëror edhe ku janë të vendosur ato. Gjithashtu kemi dhe grupe me vullnetar që do të jenë të pranishë për ndihmuar në rast nevoje për shpërndarje dhe ujë në të gjithë pjesën e aktivitetit.